ndonë se furnizimi me energji elektrike para fillimit të sezonit u konsiderua i zgjidhur, pushuesit në zonën e Golemit dhe të Shkëmbit të Kavajës po përballen me vështirësi serioze për shkak të mos furnizimit me energji elektrike dhe ndërprerjeve të shpeshta. Në këto kushte, përfaqësuesit e biznesit të shqetësuar thonë se përveç se bezdisjes së pushuesve nuk mund të garantojnë as cilësi në servirjen e ushqimeve. Energjia është gjëja kryesore. Nëse nuk ka energji, nuk ka shërbim. Edhe nuk ka turizëm. Kështu që flasim nga energjia, duke filluar që energjia vjen gjithë ushqimet, mallat që konsumohen, prishen. Edhe është baza. Nuk ka korrent. Pos mos ketë korrent edhe peshku nuk rri freskët, prishet. Për të gjithë pelgun e Golemit, e Shkëmbit, Kavajës edhe Golemit, gjithë është problem korrenti. Tatimet paguhen, korrenti paguhet, gjitha janë, jemi të regull. Për qatë nërpritet, këj peshku nuk është i freskët ose i ndënjur, nuk ke merë kërkush. E qatë se mërë të merë rrimin energjike kena problem. Rrimë është gjë më kryesore. Dhe kur ndërpritet rrimë është për hotelin, për restorantin, për pije, për gjitha është mërë të është problemin. Lajmi i mirë për zonën turistike të Shkëmbit të Kavajës është se ka filluar që të funksionojë sistemi kanalizimeve të ujrave të zeza dhe të bardha, të cilat ditë më parë kamera Ora News i vëzhgoi nga afër teksa derdheshin direkt në det, ndërsa për Golemin ky problem vijon të jetë ekzistent.